Ka x raste për shembull që i thonë që është guri plakës thonë është i Mjekiqve, po jo nuk është i joni. Është i Drenicës. Këtë guri kur e kishin pa thy atëherë, kishin pas punu rreth i kësaj. Po qa që ku i shtirë, me thy thonë që gjithë ditën të lodhë këtë teshke s'disha ma mushe me thy një, një 2 cm ose 1 cm. Që tha materiali, merrne, marrëne, ka një çekiç. Që kjo pjesë këtu që lëshohet, që kjo lështoj, e këtu këput lumin, aty është të shel gjaguri, katror që kom, e del në ta kërshat e eper, atje nalt, i thujmë në korrizi. E do në vinë me Drenicën. Dhe me thonë, tash pe që tashit, e kënena veç po himë në territor Drenicës. Eh, tash, për bje që guri plakës është në territor Drenicës, nuk është... Guri plakës është 73 metra, simas gjeodezisë, në thellësi territorit Drenicës. Qëtu që për këtë lugë, e kënena. Kënena e kemi Fushë Kosovë, nëse o bile që Fushë Kosovë, që ko bashkë atëherë në Prishtinë, pa kënena e ki Drenicë, që po thonë ta. Katunet e Drenicës të afër Gurit Plakës, a ma afër janë këto katunet e juve? Për momentin, ma afër jemi na. Po. Ne jemi ma afër Gurit Plakës. Ka x raste për shembull që i thonë që është Guri Plakës thonë është i Mjekiqve, po jo, nuk është i joni. Është i Drenicës. E, ki për shembull gurin e Bardiqve, i thonë guri i Bardiqve, po nuk është i Bardiqve, është i Dervishollëve, të Gradicë. I mahallës tjetër, po. Tjetër, po. Drenica e. Po, edhe Drenicë janë, po ajo është për shembull i Dervishollëve, nuk është i Bardiqve. E. Qështë e kam dëgju, nëse tash, ato zabelat ato si ndo. E, e për gurin e plakës ka lloj-lloj historie. A, për gurin e plakës ka të shumë të dhona, po për pleqve tonë që i kemi ndëgju, se baba jem u konë vetë i gjashti vlla. U konë mixha Uki i pari, Mustafa, Rifati, Ilazi, Isati, e Sabiti u konë binak ma i vogli. E, këtë guri, kur e kishin pa thy atëherë, kishin pas punu rreth i kësaj. Punëtorët tonë, fshatit tonë, të Godoncit, Gradicës, Qyrezit, Dobrashevcit e kësaj dhe kjo rrethina më shumti. Po qa që ku i shtirë, me thy thojnë, që gjithë ditën të lodhë këtë teshke s'disha ma mushe me thy një, një 2 cm ose 1 cm. Krejt me dorë. E, që ky mixha Ilaz, mas babës, u kon, u kon farkatar. Edhe ndërkohë, kur kam bo, cokatjen që i thojmë na, daltave, këtyne elementeve që kam vy veglat, u kon edhe një Po, ka pas titullin më të lartë se ky. Edhe u pagu ma shtrejt se mixha. Po veglat e tina s'ka qëndru hiç. Dhe ndërkohë vjen një inxhinier i Serbisë atëherë edhe thojnë anena kënena ankohet dikush të daltat e këtina po, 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 nuk po qëndrojnë. Edhe Po daltat e këtina thotë janë shumë të mira, po a po. Edhe ka thonë, hajde keni me ardhë me neve me atje në Krushevc, Serbi. Edhe ka dhike mixha, tha, kur shkum atje, që tha materiali, merrne, marrëne, ka një çekiç. Unë e pyta, tha, a ma jep materialin çfarë e duon, a çfarë ma jep ti? Çfarë e dush zgjidhe? Edhe ai e ka ndi në krizëm e ka njoft që kalitet bukur. Edhe ka marrë ka ra tën heket në krizëm e ka njoft që to prej ma mu, por në ma u çekiç. Ja prejnë çekiçin, dis krejt e kalit. Kur i ra ke shinit, ta këta u ngulke në shinë, tha si me ko baski. Tën hero, o bo dyfish, u të pit. Ti tha, ki me ko ndem si këtina, ky ka me ko tash e mas aty udhëheqës. E, që këtu, hekurudha, ku ardhë, gurthysi, që është në territor tonin. Aty ko binori, prej aty hyt e atje për mu ngarku vagonat me gurë. Që mu ndërtu hekurudha? Po, për me qitë gurë, për hekurudhë që u ndërtu para 36-ës, 36-ës nuk shuvesh treni. Po, që atje kanë marrë gurë? Që atje kanë marrë gurë. Atje nalët, krejt edhe e mush vagonat prej aty, këtu ko koloseki i ri, në është tjetër, po. edhe taj bazë të aty në skretnica që i thojnë aty në lidhjeve, o dalë njera. Këtu taj kam punu shumë punëtor, po. që shtojnë, e në kohë Dobroshevcit, po kohë e Mixha Mustafa jemi, kohë një farë Istref Tema, thujnë. Të tjerë shumë janë konë, në zot kanë punu. Po, u ka shumë shtirë me thy. E me... A gojdhona ko? Se se ka, se se ka një krejt. Ha, aty është pikëpyetje, se edhe tash kur mbaru rruga, po. kanë tentu me thy. Se ma letë ka ako me, me hjek nëse... Po, kanë tentu me thy. Po. Kur u ndërtu qekjo rruga po. asfalti, po këto e mbrojnë UNESCO. A, për çfarë qëllimi, për çfarë qëllimi tek ato nuk më di kurgjë. Me rrajt s'bon. Po, po të është mbrojtje kjo. Si... Kjo mbrojtja në UNESCO është të ta duhet me rujt. E çfarë, a dihet lloji i gurit kështu, a nuk di çka them. Po. Veç që është shumë guri i fort. Këtë forcat e sigurisë, policia jonë, bëjnë ushtrime. Po, e këto. Anera, kanë ato, kanë vendosur ata farë po. bulonat në guri, dhe ngjesin kanopat dhe bëjnë ushtrime poshtë, lëshohen nalt, ngjiten nalt.